Ok, me këthyre sërish në studio, do kalujme një herë, është duke folur avokati Gent Gjokutaj. Atëre, si që dini, sot ishte mëzbërtisni. Sot mëzbërtisni. E jo, s'po dalë për pasaportën, për fotografi. Partizani, besoj, e kemi tashmë, nga vetëm përgjia, po. Ishte sot për seancën para prakës, si që dini. Atëre, gjykimi sot ishte për seancën para prakës. Nga në gjykatës ishte shkelur afati 10 ditor i njoftimit, nga dita e shortimit të çështjes e regjistrimit në gjykat. Kështu që për shkak të pavlefshmërisë njoftimit dhe për shkak të volumit të jashtëzakonshëm të dosjes, seanca shtyr për ditën për datën 25 nëntor ora 12. Bëhet një kërkesë tjetër seancë? Jo. Për përsi gjyqtari apo sepse u shkua te verifikimi palëve dhe te konstatimi i këtij shkaku. Dhe nuk u shtymë tutje seanca, këtu ndërpre, për të na dhënë kohën. Në lidhje me pyetjen e Klodit, ne do ta çmojmë dhe në momentin më të parë që do konkludojmë, do t'ju themi. Sigurisht që ne e kemi pasur nga kërkimet më frekuente, çështjen e revokimit masës sigurimit, sepse sigurisht ka të bëjë me lirin personalit, Zoti Berisha. Se nuk paraqit Zoti Berisha në seancë. Po, Zoti Berisha nuk ishte nevojshme të paraqitet, ju e keni parasysh që e para njëherë që ne do bënim këtë kërkim, e dyta që në seancat janë procedurale, prezenca e Zotit Berisha nuk është e nevojshme, në një debat procedural, po themi, por sigurisht që Zoti Berisha në seancat ku do tjetë e domosdoshme prezenca e ti për të shpjeguar një rrethan fakti apo një tjetër, do të çmohet nga ne dhe nga ai, dhe sigurisht që ai është pjesë e procesit, si në prezencë, ashtu dhe në mungesë. Do të thotë ai ka firmosur një deklaratë për të thënë ai, po sigurisht në gjithë seancat që neve vim dhe nuk paraqitet, sigurisht që ne kemi targetin ta përfaqësojmë mungesë. E ka firmosur deklaratën si të pranit të OBG-s apo? Të lutem Manila se shiko, këto korespondenca nuk kanë një vlerë. Fakti që u çel shqyrtimi gjyqësor, tregon që procedura ka qenë në rregull dhe ai na e ka dhënë këtë tagër. Tash unë nuk e di e ka firmosur majtas apo djathas kletires, ti do dhe këto të dhëna, ke shumë të... Po pa tjetër, po nuk të ndimoj do. Mund të shpjegosh si është shkelur afati vizitor, është për para kohë apo është... Pra, seanca është caktuar për para 10 ditëshit, që neve kemi në dispozicion për një oraktet. Po mos harroni që janë 160.000 faqe. Ju i keni ledhuar të gjitha aktet? Ne kemi marë po aktet, problemi është që pjesa e ledzimit, sepse atës duhet vetëm të lexohen, ato duhet të shikohen, do të selektohen kush janë të dobishme për çështjen, sepse aty ka vep ujra, material, kështu që kjo është gjendja, domethënë situata. Edhe ju. Po. Çfarë bëhet fjalë për seancën themeli dhe gjykata ka? Jo, kjo është para prake, nuk është themeli. Më fal, para prake dhe për kalimin e themel ka disa mundësi. Rikthim çështje për hetim të mëtejshëm, kalim për gjykim ose pushim. Po. Ju cilat janë argumentat kryesore që do të paraqisni sepse mendoj që synoni pushimin apo jo? Po patjetër. Ti Klodi ke qenë këtu një vit të tërë. Dhe besoj je në dieni që çështja nuk ka as dyshimin më të vogël të arsyeshëm, që i jemi referuar masës sigurimit dhe llogaritme prova. Kështu që sigurisht që ne do të kërkojmë pushimin e çështjes, pastaj vendimmarrja e gjykatës, falet janë në kërkim. Faleminderit juve.